fortë të koordinohet me policitë e Kosovës mbi mundësinë e reduktimit të mëtejshëm të pranisë policore në objektet komunale në veri të Kosovës. Por misioni paqëruajtës i NATO-s e bëri të qartë se largimi policëve prej andej, sipas marrëveshjes së arritur së fundi, është përgjegjësi e institucioneve të Kosovës. Kryeministri Albin Kurti është shprehur se policia do t'i marrë vetë vendimet për këtë çështje. Deri tani Kosova e ka tkurrur me 25% pranim policore në këtë zonë në bazë të ujdisë arritur, me se vendet kryeministrit Besnik Bislimi të dërguarit të Bashkimit Evropian për dialogun, Miroslav Lajçak. Marrëveshja parashikon që policia Kosovës të bëjë rregullisht vlerësime të përbashkëta sigurie me Uleksin dhe me Kforin, sipas rastit për të vlerësuar mundësinë e zvoglimit të mëtejshëm të pranisë policore atje. I pyetur nëse vendime të kësaj natyre koordinimi duhet të marrë vetëm policia, Kfori u përgjigj me shpjegim se për këtë përgjegjësi u janë vetëm institucionet e Kosovës, pavarësisht e njësitë e tij, siç thotë, mbeten plotësisht të paisura dhe të gatshme për të përballuar çdo situatë. Deklarata e tij thekson: "Me tek se misioni po vazhdon të zbatojë mandatin e saj të marrë nga OKB-ja në mënyrë të paanshme për të siguruar një mjedis të sigurt dhe lirinë e lëvizjes për të gjitha komunitetet në Kosovë." Miroslav Lajçak, i dërguar i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, ka treguar për agjendën e tij gjatë kësaj jave. Ndër të tjera, ai ka përmendur dhe takimin në Bratislavë me Besnik Bislimin, zëvendës kryeministri i Kosovës, takim që përfundoi me marrëveshje Kosovë-BE, ku Kosova u pajtua për masat e depërshkallëzimit të situatës në verinë e Kosovës. Në vazhdimësi të këtij procesi, emisari Bashkimit Evropian paralajmëroi dhe një takim në nivel negociatorësh mes Bislimit dhe Petar Petković. Ky nuk ka qenë aktiviteti i vetëm i Lajçak, pasi ai ka përmendur edhe forumin vjetor të Dubrovnikut, ku ka marrë pjesë dhe ministri e jashtë e Kosovës, Donika Gërvalla, duke dhënë deklaratën që u bë e famshme. Bashkimi Evropian në aspektin e sigurisë është tigër prej letre. Por Lajçak nuk e përmendi fare kryediplomate kosovare dhe vetëm tregoi për takimin që kishte me kryeministrin e Kroacisë Plenković dhe ministrin e jashtëm të Italisë Tajani. Për çështjen e dialogut, Lajçak ndihmohet direkt dhe nga shefi Bashkimit Evropian për siguri dhe politikë të jashtme, Josep Borrell, si dhe nga disa shtete europiane që kanë emëruar ENKA-s emisar për dialogun Kosovë-Serbi. Profesori të drejtës ndërkombëtare Enver Hasani thot se kryeministri i Kosovës Albin Kurti filloi të krijonte probleme pasi kishte kuptuar gabimet e tij në dialogun me Serbin. Hasani tha se Kurti pas marrëveshjes së Ohrit u gjend jo vetëm duke legalizuar të gjitha marrëveshjet e mëparshme me Serbin, por dhe duke shtuar element të rinj, duke përmendur si për shembull karakterin e autonomisë serbe në Kosovë. Ish kryetari i gjykatës kushtetuese tha në një intervistë se Albin Kurti më pas e kuptoi se këshilltarët e tij e kishin mashtruar, sepse i thanë që nëse nuk e nënshkruan marrëveshjen e Ohrit, Kosova mund të zhduket si shtet, tha profesori të drejtës ndërkombëtare Enver Hasani. Analisti politik Shkëlzen Maliqi beson se në Kosovë po punohet për të arrëzuar qeverinë e Albin Kurtit, dhe se kryeministri i Kosovës nuk ka dashur të hyjë fare në dialog me Serbinë, dhe këtë është si motiv mosmarrëveshje të tij me ndërkombëtarët. Ka indikacione se opozita në kuvendin e Kosovës do mund të mbledh një lloj mazhorance dhe të tentojë të rrezojë qeverinë. Nuk e di nëse do funksionojë, por është duke punuar për këtë, tha Maliqi duke shtuar se dhe ndërkombëtarët kanë shqyrtuar disa rrugë politike për zgjidhjen e problemeve mes Kosovës dhe Serbisë. Një skenar ishte krijimi një lloj mini protektorati në veri të Kosovës, që Kfor ta merrte të gjithë pushtetin, gjë që është shumë e rrezikshme dhe e kushtueshme. Perëndimi nuk do të dëshiroj të krijojmë një mini protektorat këtu në një kohë kur është shumë i zënë me Ukrainën. Një propozim tjetër është të krijohej një lloj dejtioni të mbylleshin negociatorët për 10 ditë, por as për këtë nuk ka patur mbështetje, theksoi Manliqi, sipas të cilit perëndimi nuk ka dashur të distancojë Serbin nga Moska, duhet të ndjek një politikë më të butë ndaj Beogradit, por shton se kjo nuk i përjashton pra lajmërimet serioze për presidentin serb Aleksandar Vučić, si artikujt në New York Times. Njohur si bullgar i zhvillimeve politike në Ballkanin Perëndimor, Anton Panchev kritikoi Bashkimin Evropian për qasjen e ashpër që përdorën ndaj Kosovës. Duke folur, ai kërkoi nga BE-ja që mos të tregohet shumë e butë e të bëjë lëshime ndaj Serbisë. Duhet të kemi parasysh se Bashkimi Evropian nuk vepron siç duhet, pasi ata bëjnë përkraje që të ndajnë fajin me spalve. Kjo nuk është e mundshme faktikisht sepse ne kemi shtetin e Kosovës, që ushtron dhe zbaton sovranitetin e saj mbi territorët që janë pjesë e pandalshme të territorit të Republikës. Nga ana tjetër i kemi veprime diverse të Serbisë që ndërhyjnë në mënyrë brutale në punët e brendshme të Republikës së Kosovës.
Në Bruxelles, institucionet e Bashkimit Evropian kërkojnë një barazi e cila nuk është e mundshme. Unë shpesh e kritikoj Bashkimin Evropian për qasjen e tij ndaj Ballkanit dhe proceseve rajonale. Në institucionet e Bruxellit duhet të kuptojmë se kushte ka fajin dhe mos e bëj përpjekjet e kota që të parafrojë Serbinë përmes lëshimeve ndaj Kosovës dhe shteteve të tjera të rajonit, tha Antov Panchev, analist nga Bullgaria. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić në një intervistë për Pavlović Today ka komentuar për lëshjen fizike të ndodhur në kuvendin e Kosovës. Ai ka thënë se nëse një fotografi e Pinokios çoi në një përplasje me grushta, atëherë sipas presidentit të Serbisë kjo flet zëshëm për situatën. Vučić ka ironizuar kryeministrin Albin Kurti duke thënë se grushtat në kuvend tregojnë se demokracia nuk është në nivelin më të lartë në Ballkan, siç edhe mburret. Ndoshta do të ishte më dobishme të përqendroheshin në përmirësimin e këtij aspekti në vend se t'u jepnin leksion të tjerëve, ka thënë presidenti serb Aleksandar Vučić. Shefi i Kremlinit Vladimir Putin kërcënoi se do të përdor bomba thërmuese nëse Ukraina përdor municione të tilla me të cilat është furnizuar nga SBA-ja. Dua të them se Rusia ka rezerva të mjaftueshme llojesh të ndryshme municionesh thërmuese, tha Putin në televizionin shtetëror. Moska nuk dëshiron të përdor municione që ndërkombëtarisht konsiderohen të palishme, tha ai, por sigurisht nëse municione të tilla përdoren kundër nesh, atëherë ne rezervojmë të drejtën për veprime të njëjta. Aktivistët e të drejtave të njëjtë akuzojnë se forcat armatosura ruse dhe ato ukrainase, se ndërkohë kanë përdorur gjatë luftës bomba thërmuese. Presidenti rus i akuzon Shtetet e Bashkuara të Amerikës se i kanë vënë në dispozicion Ukrainës këto lloj municionesh, sepse Perëndimi nuk është më në gjendje të furnizojë Ukrainën me mjete të mjaftueshme konvencionale. Ata nuk kanë gjetur gjë tjetër më të mirë se sa të sugjerojnë përdorimin e bombave thërmuese. Bomba thërmuese përmban një numër të madh bombash më të vogla brenda tyre, ose ndryshe prejtha të kalibrit të vogël, të cilat dalin nga gëzhoja pasi një bombë tillë shpërthen. Këto lloj bomba shpërthejnë në tokë dhe shpërndajnë prejtha të vogël në një territor relativisht të gjerë, për shkak se shumë prej tyre prejthave shpesh nuk shpërbehen më njëherë. Ato njësoj si dhe minat konsiderohen si një rrezik për civilët. Dhe pas përfundimit të veprimeve luftarake, Ukraina, Rusia dhe SBA-ja nuk e kanë nënshkruar marrëveshjen ndërkombëtare të Oslos për ndalimin e përdorimit të bombave thërmuese. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka kohë që ka paralajmëruar formimin e një lëvizje popullore, por siç ka shkruar tashmë Dana, sulumtimet tregojnë se elektorati i tij në përgjithësi nuk e kupton idenë për të krijuar diçka që do të jetë më lart. SNS ndaj detyrohet ta reklamojë më mirë idenë e tij. Për më tepër mund të supozohet se puna në lëvizje u ndal me dy vrasje masive dhe përgjegjësimin e situatës në Kosovë, kështu që vjeshta është afati i fundit që dëgjuam nga Vučići për krijimin e asaj lëvizje. Deri atëherë, si shtaj edhe vetë, duhet të mendojmë diçka dhe t'u ofrojmë njerëzve diçka në të cilën ata do të besojnë. Gjatë paraqitjes së tij të fundit, të ftuar në një nga televizionet me frekuencë kombëtare, i pyetur për formimin e lëvizjes, ai futi një element të ri për reklamimin e lëvizjes dhe për të kërkuar mbështetjen e qytetarëve, duke thënë se kjo ishte vetëm gjysma e parë deri tani dhe se i dyti do të jetë i nevojshëm. Ka mbaruar gjysma e parë, janë rritur rroga dhe pensione, dhe tani që arritën ta rikthejnë Serbinë nga zona e rënies, duhet një gjysmë e dytë fitimtare, deklaroi ai dhe paralajmëroi se do të shkojë te populli të dëgjojë me të dhe të bisedojë me të, jo për të mbajtur fjalime. Për këtë i ka shkruar edhe në rrjetet sociale. Duke se fushata progresiste dhe ajo e Vučićit do të kërkojnë edhe 11 vite të tjera në pushtet për ta sjellë Serbinë në epokën e platinit, pasi tani siç pretendojnë ata po jetojnë në epokën e artë. Nga ana tjetër, opozita është e vendosur të mos jap atij një pjesë të dytë. Miljana Gjorgjevic, deputete në Davi Mobreograd, i tha Dana si se i duket se presidenti Vučić ende mendon se mund t'u afshi qytetarëve rezultatin në tabelën e rezultateve, sipas të cilit po humbasin 5-0 sepse jemi një. Vendi ku dhuna promovohet në hapësirë publike. Kemi pabarazinë më të lartë ekonomike në Evropë, një mjedis të elmuar dhe një qëndrim arrogant ndaj burimeve natyrore. Institucionet nuk kujdesin për rritjen e femicideve dhe bursa për studentët femra që lavdërojnë krimet e luftës, ndërsa studentët më të mirë që nuk mund të punsojnë pa atestën e partisë, po dëbohen çdo ditë me forcë nga vendi. Kjo ndeshje nuk mund të vazhdojë siç ka luajtur deri tani. Një numër i madh qytetarësh i dhanë shenjë se duhet të përjashtohet nga loja si trajner dhe këtë vend ta drejtojë dikush tjetër, si për shkak të tij, ashtu edhe për shkak të skuadrës jashtëzakonisht të keqe të lojtarëve që ka përzgjedhur. Prishmëria se inteligjenca artificiale do të na shpëtojë tashmë është parë, kështu që gati 4 vjet më parë na premtuan një të ardhme digjitale me Vladimir Oliçin në një makinë fluturuese dhe ne morëm vetëm Vladimir Oliçin në krye të asamblesë kombëtare, gjë që asnjë prej qytetarëve nuk përfiton nga ajo. Dhe lideri i DS-s Zoran Lutovac beson se është gjysma e parë e premtimeve të paplotësuara, grabitjeve, gënjeshtrave dhe mashtrimeve mbi të cilat mbështetet regjimi i tij. Jetojmë në varfëri dhe mjerim, standardet ranë, pabarazia dhe varfëria u rritën. Kemi një shtet të dobë dhe të paorganizuar dhe një krim të organizuar të fuqishëm dhe të fortë. Rritja e pagave dhe pensioneve të ti mund t'i blenë më pak se kur ishin nominalisht më pak, thot ai për Danas.
Si shton më te, njerëzit po ikin nga Serbia, po thuaj se 1 milion prej tyre kanë mbetur gjatë sundimit të ti, që është një kataklizm demografik. Nga ana tjetër, klika e ti po pasurohet dhe pëmburet. Nuk kanë masa dhe kufi. Nëse kjo është pjesa e parë, ne nuk mund të jemi aty deri në fund të pjesës së dytë. Prandaj është rëndësishme që ne të qëndrojmë në rrugën e politikave të tilla shkatërruese. Prandaj është rëndësishme të jemi solidar, të vendosur dhe këmbgulës në kërkesat që nënkuptojnë përgjegjësinë dhe rregullimin e shtetit dhe krijimin e një shoqërie të drejtësisë theksoj ai. Ndërsa Biljana Stojković, bashkëpresidenti e Zajdenos, e gjitha kjo i kujton Vučićit të inkurajoj veten dhe nështetasit e tij, të cilët kanë filluar të ikin në të gjitha drejtimet. Vlerësimi është në rënje dhe biznesi lëvizjes nuk po shkon sipas planit. Ulumtimet tregojnë se shumica e votuesve të tij nuk kanë kuptuar asgjë nga ajo lëvizje dhe janë shumë të utuar nga gjoja e largimit të tij nga kreu i SNS-s. Thjesht e ka vlerësuar gabim momentin kur e ka bërë. Domethënë ai nuk llogariste në krizën politike të shkaktuar nga masakrat në fillim të majit. Tani ai po mundohet ta rregulloj çështjen, siç tregojnë edhe daljet e tij të padurueshme të shpeshta në televizion. Si një virus që nuk mund ta heqësh qafe, shpjegon ajo për Danas. Sipas saj, tani do të dëgjojmë për një lëvizje që do të shtyp gjithçka dhe gjithçka, duke përfshirë inteligjencën artificiale, makinat fluturuese, pak rënkime, pak fitore dhe një sasi të madhe premtimesh. Mjeshtri i shitjes së mjegullës është në elementin e tij. Megjithatë, më duket se ai vetë ndjen se rezistenca ndaj kësaj magjie është rritur jo pak. Si në rastin e rezistencës ndaj insulinës, mund të shkaktohet nga konsumimi afatgjatë i sheqerit, përfundon Stojković. Analisti politik Shkëlzen Maliqi beson se kryeministri i Kosovës Albin Kurti nuk ka dashur të hyjë në dialog me Serbin, edhe këtë e sheh si motiv të mosmarrëveshjeve të tij me ndërkombëtarët. Në një intervistë Maliqi tha se nuk mund të parashikojë se çfarë fundi do të kenë marrëdhëniet e Kurtit me Perëndimin, por u shpreh se në Kosovë ka indikacione për një përpjekje për të rrëzuar qeverinë. Nuk mund t'i përgjigje me siguri kësaj pyetje, por ka një mobilizim të madh në opozitë, në opinion edhe në disa media për ta korrigjuar politikën aktuale të qeverisë. Ka indikacione se opozita në kuvendin e Kosovës do të mund të mbledh një lloj majorance dhe tentoj të rëzoj qeverin. Nuk e din nëse do të funksionoj, por është duke u punuar për këtë, tha Maliqi. A i thot gjithashtu se Kurti ka opozit serioze në lëvizjen e ti, ashtu dhe në mesin e aleatve, dhe për rrugën e dialogut Maliqi thot se kushtit e gjitha kushteve është asociacioni komunave me shumicë serbe. Ka kundërshtime parimore nga gjykata kushtetuese e Kosovës, e cila thot se asociacioni në asnjë rast nuk mund të jetë niveli treti qeverisjes, gjë që nuk e parashë kushtetuta e Kosovës, dhe kjo duhet merret parasysh. Duket se tashmë ka disa propozime se si duhet të duket asociacioni, tha Maliqi, duke shtuar se ndërkombëtarët kanë shqyrtuar disa rrugë politike për zgjidhjen e problemeve mes Kosovës dhe Serbisë. Një skenar ishte krijimi një lloj mini protektorati në veri të Kosovës, që KFOR ta merrte të gjithë pushtetin, gjë që është shumë e rrezikshme dhe e kushtueshme. Perëndimi nuk do të dëshirojë ta krijojë një mini protektorat këtu në një kohë kur shumë i zënë në Ukrainë. Një propozim tjetër është që të krijohej një lloj Daytoni apo Rambujeje, të mbylleshin negociatorët për 10 ditë, por as për këtë nuk ka patur mbështetje, theksoi Maliqi, dhe sipas të cilit, Perëndimi duke dashur ta distancojë Serbinë nga Moska, duhet të ndjekë një politikë më të butë ndaj Beogradit, por shtoi se kjo nuk e përjashtojnë paralajmërimet serioze për presidentin serb Aleksandar Vučić, si artikujt për shembull në New York Times. Nga ana tjetër, ambasadori amerikan në Beograd, Christopher Hill, shpesh flirton dhe mbështet Serbinë. Kjo është mënyra se si drejtohet politika perëndimore. Në këtë kontekst, ata janë të zemëruar me pushtetin në Kosovë. Ata u thonë mos na shqetësoni në këtë punë, sepse ajo që bën Kurti në fakt e ndihmon Vučićin. Mendoj se Amerika tani po e korrigjon pak politikën e saj, se do të ketë një lloj ndëshkimi edhe për Serbinë në nxitjen e tensioneve të vazhdueshme në Kosovë dhe kërcënimin e një konflikti të ri, tha Shkëlzen Maliqi.